Tre mujori i dytë i vitit 2017 ka shënuar rritjen më të madhe të pagës që nga viti 2014. Sipas të dhënave të publikuara nga Instituti i Statistikave, paga mesatare në administratë shkoi në 60500 lekë. Hovin më të madh kjo rritje e mori nga tre mujori i parë i vitit në tre mujorin e dytë ku rritja ishte 7%. Po sipas të dhënave të Instat, edhe paga, rritja neto ishte 4000 lekë dhe erdhi si rjedhoje vendimit për rritjen e pagave në sektorin publik pak para zgjidhjeve të qershorit 2017. Ndërkohë, paga minimale pësoi një rritje prej 2000 lekësh në krahasim me 3 mujorin e parë, duke u rritur në masën 24000 lekë. Monitor shkruan se për shkak të politikave të ashpra të konsolidimit fiskal, ku buxheti i shtetit u përfshi në masa kursimit të rrepta, pagat në sektorin publik mbeten në vend për disa vite. Madje të indeksuara me inflacionin, ata shënuan për herë të parë rënje vitin e kaluar. Pas një periudhe të gjatë stagnacioni, qeveria vendosi vitin e kaluar të rifilloi stimulim për administratën publike, ku përfituesit më të mëdhenj ishin punonjësit e arsimit dhe të shëndetësisë. Paga mesatare mujore bruto për një të punësuar me pagë në sektorin shtetëror gjatë vitit 2013 ishte 52.150 lekë. Po sipas monitor, nga të dhënat e fundit fiskale të ajornuara nga Banka Botërore, Shqipëria në raport me prodhimin e brendshëm bruto ka shpenzime mjaft të ulta për mbrojtjen sociale dhe për pagat e punonjësve publik. Nivelin më të lartë të shpenzimeve buxhetore për paga dhe pensione në rajone ka Maqedonia me rreth 46% të totalit të shpenzimeve, ku rreth 12% shkojnë për pagesat e punonjësve në administratën publike. Dhe rreth 13% e prodhimit të brendshëm bruto shkojnë për paga dhe pensione. Pjesa tjetër, më shumë se 10% shkojnë për shpenzime kapitale. Në 2016, niveli i pagës mesatare bruto shënoi ulje vjetore me 2.1%, pas një rritjeje që kishte pasur në 2015. Po sipas Instat, në vitin 2016, edhe pse numri të punësuarve ka shënuar rritje, paga mesatare në ekonomi ka rënë. Paga mesatare mujore bruto ishte 45.845 lekë në 2016 në raport me 46.830 lekë që ishte në 2015.